Gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 24 vjeçarin Albi Muhollarin, i cili 3 ditë më parë vrau të ëmën duke e mbytur me qese plastmasi. Në jetë Muhollari 65 vjeç, ngjarje e rëndë ka ndodhur në lagjën Partizani në Përmet, ndërsa i riu duket se ka probleme të shëndetit mendor, të paktën këto janë pretendimet që janë ngritur nga avokati i mbrojtës, pasi është një avokat i caktuar kryesisht, pasi ditën e sotme asnjë afër 24 vjeçarit nuk është paraqitur në gjykatën e Gjirokastrës. Sipas pretendimeve që ka dhënë vetë avokati, është kërkuar prej tij në gjykatë shtrimi 24 vjeçarit në një spital psikiatrik dhe ekzaminimi i mëtejshëm. Vetëm një ditë pas ngjarjes ai është vizituar nga mikët psikiatër ku janë konstatuar probleme të shëndetit mendor, por gjithsesi gjykata ka kërkuar një akt ekspertize për verifikimet mëtejshme për gjendjen shëndetësore të 24 vjeçarit dhe më pas ndoshta do të kemi edhe një ndryshim të masës. Ngjarja ka të ndritur të gjithë qytetin e Përmetit, por gjithashtu edhe panorët e të gjithë Shqipërisë për shkak të marrëdhënieve të ngushta dhe është konsideruar një vepër e kryer në kushtet të marrëdhënieve familjare dhe nga kodi penal. Familja Muhollari në Përmet njihet si një familje në gjendje të mirë ekonomike dhe 24 vjeçari kryente studimet në Amerikë. Vetëm 4 ditë para ngjarjes ai ishte kthyer nga Amerika për pushime dhe pikërisht ky ka qenë momenti kur ai ka kryer vrasjen duke mbytur të ëmën 64 vjeçare.